për ta kuptuar madhështin e kësaj mundësie të ndëruar besimtar, për të kuptuar vlerën e këti agjërimi që do të filloj, inshallah, të ala nesër. Do të shikojmë një ngjarje shumë domethënëse, shumë shpresdhënëse dhe shumë madhështore që ka ndodhur me profetin Muhammed alayhi salatu wassalam, me sahabiun e ti i cili quhet Talha bin Ubejdullah. Talha bin Ubejdullahu bëhet dëshmitar i dy personave të cilët e pranojnë islamin në të njëjtën ditë, në të njëjtën kohë tek profeti Muhammed alayhi salatu wassalam. Dhe Talha ibn Ubejdullahu tregon dhe thot se njëri prej këtyre dy personave ishte shumë më i dhënë në fe se sa tjetri, më i devotshëm në namazet e ti, më i përkushtuar në prezencën e ti në xhami, më i përkushtuar në adhurimet na file suplementare se sa shoku tjetër. Ky përkushtim i madh ndaj fesë e bëri këtë individ, tregon sahabiu i nderuar, që të marri pjesë në një ekspeditë luftarake me profetin Muhammed alayhi salatu wassalam dhe u caktua për të që të binte dëshmor në atë ekspeditë ushtarake, pra ra shahid. Ndërsa shoku tjetër vazhdonte jetën e tij normale. Mbasi kalon një vit i plot kalendarik, do të vdes edhe muslimani tjetër, por do të bëj, pra do të vdes në një vdekje naturale, pa marrë pjesë në ndonjë ekspedit luftarake dhe duke vazhduar në atë dallimin e madh që kishte me shokun e tij në përkushtimin ndaj fesë. Talha ibn Ubejdullah shikon një natë në ëndër veten e tij së bashku me të dy këto persona besimtar të cilët kishin ndruar jetë. Dhe e shikon ëndrën sikur ishin të tre prezent në portat e xhenetit. Tregon Talha ibn Ubejdullahu se erdhi roja i xhenetit dhe thirri të parin për të futur në xhenet besimtarin i cili kishte vdekur në kushte normale. E mori, e futi në xhenet, u kthye mbas një far kohe dhe e thirri tashmë shahidin për të futur pas tij në xhenet. Dhe kthehet mbas një far kohe dhe më thot mua që ti largohu sepse akoma nuk ka ardhur koha jote. Talha ibn Ubejdullah çuditet nga kjo ëndër. Dhe në namazin e sabahut shkon tek profeti Muhammed alayhi salatu wassalam dhe në pranit të gjithë sahabëve të tjerë u thot se kam parë këtë ëndër kështu dhe kështu. Atëherë çudia ishte në këtë rast se si ka mundësi që të futet i pari në xhenet dikush i cili në krahasim me tjetrin ishte shumë më poshtë në syrin e njerëzve, qoftë nga devotshmëria e fesë apo qoftë edhe nga përfundimi i jetës, sepse në islam ne e dim se shahidi, dëshmori, ka grada shumë të larta në xhenet. Dhe si ka mundësi që një njeri i tillë ja kalohu ati nga radha për të futur i pari në xhenet? Profeti Muhammed alayhi salatu wassalam u kthehet dhe i thotë se nuk ka ndonjë gjë për të çuditur. Dhe kjo në fakt, kjo përgjigje bëri që akoma të çuditen më shumë sahabët e nderuar. Dhe u tha profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, a jetoi ky person një vit më shumë se ai? Të gjithë një zërazi i than, po o i dërguar i Allahut. Po gjatë këtij viti, a fali ai kaq e kaq namaze? A bërje i kaq e kaq sejde? A bërje i kaq e kaq ruku? Po o i dërguar i Allahut, a i bëri këto gjëra. Po mirë, i tha i dërguar i Allahut, gjatë këti viti, a e agjeroi muajin e Ramazanit ky sahabi? Po o i dërguar i Allahut. Atëherë tha Rasulullah alayhi salatu wassalam, që këtu nuk ka asgjë për të çuditur,
Dhe dijeni dhe mësojeni këtë gjë, se dallimi midis ti që u futi pari në xhenet dhe të ati të dyti dëshmorit që u futi dyti në xhenet është si largësia e qellit me tokën. Pra të ndëruar besimtar, një muaj Ramazani i shfrytëzuar si që duhet, duke e dhenë hakun si që duhet, arrin që të fitoj besimtari aq shumë grada, sa që nëse para një viti dikush ka vdekur dëshmor, arrin grada aq të larta sa që t'ja kalosh ati sa largësia e qellit me tokën, thot profeti Muhammed alayhi salatu wa salam. Dhe është një hadith i sakt, sahih, të cilin e transmeton Musnedi ibn Hanbel, e transmeton Imami ibn Majah.